Pas përfundimit mbledhjes KQZ-s, Ilirian Celibashi ka edhe një mbledhje me gazetarët brenda ambienteve ku humbajt mbledhja. Në lidhje me procesin e njoftimit me shkrim të zgjedhjeve, dhe janë 21 bashki, dhe unë do t'i lexoj ato, të cilat nuk kanë sjell asnjë informacion në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, edhe pse në mënyrë të vazhdueshme ju është kërkuar atyre, në lidhje me procesin e njoftimit me shkrim të çdo zgjedhësi. Jam bashkia Berat, bashkia Dibër, bashkia Vaudez, bashkia Puk, bashkia Fusharës, bashkia Has, bashkia Lezhë, bashkia Kurbin, bashkia Shijak, bashkia Peqin, bashkia Librazhd, bashkia Patos, bashkia Kuçov, bashkia Poliçan, bashkia Maliç, bashkia Pustec, bashkia Përmet, bashkia Memalia, bashkia Vlor, bashkia Delvin dhe bashkia Saran. Në lidhje me kërkesat e partive politike për të regjistruar si subjekt zgjedhor, deri tani kanë paraqitur kërkesën për të regjistruar si subjekt zgjedhor në këto zgjedhje 21 parti politike. Partia për mbrojtjen e drejtave të emigrantëve, Partia për mbrojtjen e drejtave të punëtorëve të Shqipërisë, Partia Aleanca Demokristiane e Shqipërisë, Partia e Gjelbër, Partia Ora e Shqipërisë, Partia Kombëtare Konservatore e Albania, Partia Bashkimi Demokrat Shqiptar, Partia Emigracioni Shqiptar, Partia Demokristiane e Shqipërisë, Aleanca Arbënore Kombëtare, Partia Komuniste, Partia Qytetare Shqiptare, Partia e Minoritetit Grek Etnik për të Ardhmen, Partia Republikane, Partia për Drejtësi Integrim dhe Unitet, Partia Unitetit Kombëtar, Aleanca për Barazi dhe Drejtësi Europiane, Partia Agrare Ambientaliste, Nisma Thurje, Partia Shqiptare Adeo dhe Partia Lëvizje Punëtore Shqiptare. Gjithashtu ka paraqitur kërkesën për regjistrim një komitet nismëtar për regjistrim e kandidatit të mbështetur nga zgjedhësit, zotit Lazion Petri. Këto ishin informacionet që kemi menduar të ndajmë me ju. Po, pyetje. Unë jam Sinan Konomi nga televizioni ABC News. Zoti komisioner, kam tre pyetje, po ja bëj një nga një nëse më lejoni. Po. Pyetja e parë ka të bëjë me fondet vjetore për partitë politike. Herët e tjera nuk ka qenë një ekuacion kaq i vështirë. Ju kemi parë që po e shtyni dhe sot nuk kemi ratuar të shpërndarjen e fondit vjetor. Po e lidhni ju këtë vendim me gjyqin e vulës në Partinë Demokratike? Me siguri të plotë që nuk ka lidhje fare me çështjen e leadershipit të Partisë Demokratike. Është thjesht e vetëm një qasje në përputhje të plot me ligjin e vlerësimit tonë. Do të bëjmë shpërndarjen e fondeve pas datës 31 mars, pasi data 31 mars është data e fundit brenda të cilit partitë politike do duhet të sjellin raportin e tyre financiar për veprimtarinë e vitit 2022. Dhe kodi zgjedhor thotë që shpërndarja e fondeve ju bëhet atyre partive të cilat e kanë këtë drejtë në bazë të ligjit, por edhe kanë dorëzuar raportin financiar vjetor. Dhe meqense data e fundit është data 31 mars, kemi vlerësuar të presim dhe datën 31 mars përpara që nëse partitë politike i kanë dorëzuar raportet e tyre financiare vjetore apo jo. Do të thoni ju të paktën për ato parti që i kanë dorëzuar shpërndarje fondeve, nuk implikon vetëm një parti, implikon disa parti, dhe ndonjëra prej tyre mundet mos e ketë edhe realisht nuk e ka sjell akoma raportin financiar vjetor. Partia që nuk sjell raportin financiar vjetor, edhe pse ka të drejtën të përfitojë fonde, nuk i përfiton këto fonde. Po pyetja e dytë. Pyetja numër 2 lidhet me formatin ose me elementet që të përmbaj fleta e votimit për 14 maj. Meqense kemi një konflikt të nxehtë në Partinë Demokratike për emrin e kryetarit të partisë, dhe ajo mund të marrë ose mund të mos marrë zgjidhje pas nesër. Do të ketë fleta e votimit një vend të posaçëm për të shënuar emrin e kryetarit të partisë? Po, është parashikimi i ligjit. Në fletën e votimit shënohet emri i kryetarit të partisë politike. Faleminderit. Dhe pyetja e fundit, meqense përfunduam një mbledhje në të cilën
pam ndjes, po pam ndoshta edhe vetëm peshë të vegjël në kuptimin metaforik, të atyre që ndërshkohen ose sillen për ndëshkim përpara jush. Ndërkohë që kemi parë sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste, ministra në pushtet, drejtues politik të partive që nuk e ndalin turra vrapin e përditshëm, që bashkë me kryetarët e bashkive apo bashkë me kandidatët potencial të partisë në pushtet, bëjnë inspektime të investimeve të vazhdueshme që janë bërë me fondet publike. A është kjo zbatim të ligjit të frymës për cilët është bërë ky ndryshim kodin zgjedhor? Çfarë ne shqyrtuam të paktën sot kishte të bënte me veprimtarinë të institucioneve publike, por që nuk i kishin këto karakteristika dhe nuk ju prezantua KQZ-s në asnjë mënyrë ky informacion, qoftë nga parti politike, po qoftë edhe nga organizata të shoqërisë civile. Për disa prej tyre, ne jemi në proces verifikimi, sepse ka disa indice që ka marrë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në lidhje me pak a shumë atë që dhe ju thatë. Jemi në proces shqyrtimi të këtyre rasteve, gjithsesi e shfrytëzoj rastin për të thënë që edhe njerë, qoftë kryetarët e bashkive, apo qoftë dhe funksionarët të tjerë publik, janë të lirë që të ushtrojnë kompetencën e tyre në përputhje me parashikimet e ligjit. Por nuk ka asnjë arsye, përkundrazi, është e dënueshme edhe formalisht nga pikpamja ligjore, nëse këtë aktivitet ata e kryejnë në shoqërinë e drejtuesve politik, e deputetëve apo dhe funksionarëve të tjerë politik. Nëse do duan që të promovojnë arritjet e tyre, ditën e nesme le të veshin bluzën e partisë politike pa pjesëmarrjen e stafit dhe nënpunësve të bashkisë apo ku dëgjon të institucionit tjetër, por në rastin kur shkojnë për punë nuk ka asnjë arsye, jese është kundralishme nëse këtë bëjnë duke shkuar me funksionar politik, deputet, kryetar partish. Nëse ne do të verifikojmë një rast të tillë, nuk kemi asnjë lloj hezitimi për të sankcionuar këta funksionar publik pavarësisht hierarkisë së tyre. Kjo është kaq e thjeshtë dhe nuk ka asnjë arsye pse do duhet ta sfidojnë ligjin, mendoj unë. Po gjithsesi është çështje e tyre në fund fundit. Përshëndetje, Argus Gjenqë, News 24. Zoti Komisioner, ku gjendet KQZ-a përsa i përket zbatimit e teknologjisë në zgjedhje, sa i përket votimit dhe numërimit elektronik në ato bashki ku është marrë vendimit të ndodhë, por edhe me identifikimin biometrik të zgjedhjeve, kjo e dyta në sensin e rekrutimit të operatorve, pasi mund të ketë atë mangësi dhe unë çështje të operatorve. Si dhe mos në zonat rurali, si shkën të odhërë dhe më parë, falenderit. Po e përkufizoj këshu procesi, po e cënë mirë duke konsideruar kohën që në të cilën KQZ-u si u vënë fondet në dispozicion për të përgatitur procesin e votimit elektronik në Elbasan, në Kamës edhe në Vorë. Nëse nuk gaboj, këto ditë hapim edhe procedurat prokuruese për pajisjet dhe ose shërbimet teknike respektive. Përsa i përket çështjes operatorëve apo dhe stafit tjetër teknik që do të angazhojë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të dy projektet, si për identifikimin elektronik ashtu dhe për votimin elektronik, ne akoma nuk i kemi hapur thirrjet. Punë ditësh, të themi, ndoshta maksimumi fundi javës tjetër, ne do t'i hapim thirrjet për të ftuar të interesuar për të angazhuar si operator të identifikimit elektronik, apo dhe të votimit elektronik, apo dhe funksionet të tjera që angazhojnë këto dy projekte. Më falni dhe më marrë shkasën nga përgjigje juaj. Nëse do të ndodhë, se nuk do të ketë në një... Qisezi, por ka pasur... Zgjedhjet e mëparshme kanë treguar se ka pasur mangësi në operator. Jo të mëdha, sigurisht. Por ka pasur mangësi në operator. Nëse një gjë tjetër do të ndodhë, çfarë do të bëjë KQZ? Si do të veprojë? Nëse nuk do të paraqiten operator si për përdorimin e pajisjes identifikimit elektronik, ashtu dhe të votimit elektronik, atje identifikimi do të kryhet sipas mënyrës tradicionale nëpërmjet
verifikimit të emrit në listën e zgjedhësve, pra në mënyrë manuale, nëse mund ta përdor këtë term, po kështu edhe për rastin e votimit do të votojnë në mënyrë tradicionale pa përdorur pajisjen e votimit elektronik. Por të shpresojmë sepse mendoj që është një eksperiencë që do ketë njerëz që kanë interes ta ballafaqojnë vetëm me këtë eksperiencë, si për rastin e operatorëve të identifikimit elektronik, ashtu edhe për operatorët e votimit elektronik. Përfshi këtu që duhet ta them edhe këtë se ka edhe kjo rëndësinë e vet. Masa e shpërblimit është relativisht e lartë, shkon duket nëse nuk gaboj tek rreth 100 euro. Kështu që besoj që është tërheqëse kjo masë shpërblimi, por sidomos për të rinjt, për t'u angazhuar në këtë proces, ndërkohë është një eksperiencë për ta. Po. Ne kemi marrë një kërkesë nga Partia Demokratike në lidhje me këtë çështje. Dhe jemi duke parë, duke vlerësuar se çfarë implikon në raport me ligjin ky aplikacion apo dhe sjellja e pronarit të këtij aplikacioni në raport me kodin zgjedhor. Me pjesën tjetër të legjislacionit s'është çështja jonë, edhe këtë di ta them. Gjithsesi jemi duke kërkuar shpjegimet respektive në lidhje me këtë çështje, bazuar në këtë kërkesë të Partisë Demokratike dhe besoj deri në java tjetër do të kemi edhe një vendimarrje ose një vlerësim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në lidhje me këtë çështje. Pyetje të tjera? Nuk kemi. Faleminderit.